Mirë, jemi rikthyer sërish në program. Me mua në studio është bashkuar gazetari Artur Nura nga Radio Radikale Itali. Artur, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në ora e fundit. Gjithashtu në një komunikim të drejtë për drejtë do kemi dhe avokatin e njohur, zotin Edmond Petraj. Zoti Petraj, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni drejtë për drejtë në ABC News. Mirëmbrëma, ju përshëndes të dyve. Artur, doja që këtë diskutim fillimisht ta nisja me ju. Çfarë arritët ju të lexonit nga vizita e kryeministres italiane Giorgia Meloni në Shqipëri? Po, ajo që arritat të lexoj është që është bërë politikë edhe në Tiranë. Politika në Itali dhe në Bashkimin Evropian janë zgjedhjet parlamentare në Europarlament. Dhe është një nga betejat më të rëndësishme sipas gjitha analizave gjeopolitike. Ka një shqetësim të madh për marrjen e pushtetit nga forcat konservatore, të cilat në një farë mënyrë mund të ndryshojnë edhe rrjedhën e zhvillimeve në raport me Ballkanin, për shembull, për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Edhe zonja Meloni bëri politikanën, bëri dhe kryeministrën, respektoi edhe partnerin e tij, i cili ka dhënë një dorë shumë të rëndësishme projektit të saj politik, dhe sigurisht të qëndron në raport me gjithë ata që nuk janë për të pranuar në Itali, emigrant nga vendet e treta. Dhe shumica e në gjitha vendet e zhvilluara, shumica e opinionit e cila është e tillë. Forcet e majta kanë një qëndrim, krejt tjetër, parimor, pse jo, por edhe forcet e majta në këtë rast nuk bëjnë gjë tjetër veçse bëjnë politikë. Edhe ato janë në zgjedhjet elektorale, edhe zoti Magi që ishte në Tiranë, jo rastisht duke i referuar ne për të qenë korrekt me historinë e partisë së zonjës Bonino, duhet kujtojmë që aktivitetet e ngjashme kanë kryer edhe në favor të shqiptarëve të Maqedonisë, edhe në favor të shqiptarëve të Kosovës. Keni fjalën për atë deputetin që pati po, ai deputeti. Është një parti historike në Itali, kështu që edhe ai pse jo për të marrë vota, edhe ai është në garë. Partia e tij është në garë, ne kemi midis tjerash mund të përgëzojmë edhe një zgjedhje shqiptare të kësaj partie. Ju po thoni që atë konflikt ky deputet e ka krijuar pikërisht për të marrë vota në Itali. Unë nuk besoj që ai krijoi konflikt, ai bëri politik, ai i qëndroi stoik qëndrimit të saj për t'i bindur gjithë votuesit e tij për të marrë vota më shumë për Parlamentin Evropian në raport me listën Più Europa, më shumë Europë. Por megjithatë kjo marrëveshje është kritikuar edhe nga opozita shqiptare. Avokat, në mendimin tuaj, pse kritikohet kjo marrëveshje për emigrantët nga opozita shqiptare? A shkel kjo marrëveshje ndonjë dispozitë ligjore? Asnjë gjë nuk shkel ajo, përveç se Shqipëria ka shumë përfitime. Po ta shikosh shtat-shtat, ta prekësh atë situatë, unë shikoj në aspektin tjetër, ndoshta zoti Nura e shikon në një këndvështrim me një analisti të saktë për sa i përket me një nga eksperjenca e vet që ka në media, e shikon në kronikën shumë të tokë dhe e pasyron ashtu si të pasyroj. Por ajo që shikoj, ka favore sekulare, ta ato që tila do të mërë në gjithë të përën në kutet, shumë të tokë, ka dit të jetë të me. Dhe asë një gjëru të përrijedi nga ajo loti fabule të cilët kanë gjithë. Problemi është që të në Shqipëri, po të shikoj, po të përgjë se përgjë një marmetje, është kam të kjo të jo. Për në të shikoj asë një problematik përveç se një dashamirësi të një shteti i cili është gjithmonë në kratë Shqipëris, për më stëmë që Shqiptarët janë gjithë nga pak italianë brënda në shpirë. Dhe Italia për ne është gjithë shka, plasma të gjë është. Italia, Greqia për ne janë shtetet të cilat ne duhet kemi respekt, një njoje, për atë të cilën në kanë dhëmë në ditët më të vështira. Aqë më tepër që Italia sot mba në peshën kryesore të qytetarisë europiane për Shqiptarë. I ka sistemuar, Shqiptarët sot janë pëthuaj italianizuar, janë naturalizuar me shëgjërinë italiane, dhe aqë më tepër që nuk kanë pasur problematika shumë si që ka pasur shtetë tjera. Po, avokat, ndjes ka një ndërhyrje, Artur. Problematika nuk është me shqiptarët në Itali. Ne sigurisht duhet të jemi mirënjohës Italisë që na ka pritur edhe na ka ndihmuar gjithmonë në ditë vështira. Po këtu bëhet fjalë për disa standarde të drejtave dhe pyetja ishte sipas meje profesionale, a shkelet ndonjë konvent, a shkelet ndonjë parim? Avokat, të ta them deri në fund mendimin dhe pastaj se je edhe me Skype. Ideja është që
në këto kampe për qëndrimi, ata që do të thillen aty, do të izolohen, nuk do të kenë të drejtë të dalin jashtë. I kanë krijuar kondita me sa pashur nga jashtë, se kur jam afruar para se të ndërtoheshin, nuk lejoheshe tyje, do kenë ajrët kondicionuar, po ama nuk do lejohen të dalin jashtë. Këto standarte janë edhe në Europë, izolohen dhe i sa të fillojnë dhe të mbarojnë procedurat e identifikimit dhe problematikës ligjore. Këtu synon e majta, thot që i shkelen të drejtat qytetari. Qytetari ka të drejt të jetoj aty ku dëshiron. Në Europën e Bashkuar, ne jemi konsumator pra, kësaj lirije. Avokat, a shkel kjo marveshje do një dispozit ligjore? Marja, më falë milion, po, për të shkuar të ka jo pjesa e... Po, pa tjetër. Unë e prek në aspektin... Në aspektin human, njërzor, dhe tjela, dhe unë i shikojnë atë por, nuk duhet që njëri të izolohet, shikojnë si kampe për qëndrimi. A i nuk është kampe për qëndrimi, është një kampe verifikimi, i përkoshë, dhe do të shikosh që brënda një afati kohorë si që kam procedurën, të gjithë personet të cilët do të rehabilitohen dhe do të rikëtejnë, një kalli, a do të rikëtejnë, apo a i përmësin kushet dhe standartet dhe azbitit të cilët ata dhe kërkojnë dhe të tjendë të përbuar, për një, në me të shikojnë në këtik, tani a i kam, të cilët të është konceptuar, që tjetë nga këmë arveshqin, të nëtorin shqiptarë, të verë, unë nuk e shikoj me dasha ke qitë dhe që kjo të ketë problematika përsej për ketë të rritë të drejtë të qilë. A i nuk është kam përrimi dhe njerë për e për të rritë, është kam verifikimi, stacionimi të përkoshëm për të parë të kusët, të të Italia, o da shikoni, ka një dyndje martide të emigrantë afrikanë. I ka gjithë Europa. Dhe pikërisht avokat, a mendoni se kjo marveshje do arri të frenoj sa do pak këtë rrymë të emigrantëve? Ky synimi themelorë. Apo ka ndikuar sa do pak? Kjo që po bëhet në këtë vend, po bëhet me qëllim që Italia të ketë një mundësi verifikimi më shumë dhe duke qënë një mundësi verifikimi e plot e këtyre emigrante që hynë pa letra, pa ditur se kush janë grupe kriminale, janë hajduta, ku dion mund kem brënda elementës, sepse ata ikin pa letra, ata nuk ka nësi lojë. Po bëhesh racist ashtë, jo? Po bëhesh racist, e këshu kemi qënë ne për parat, mos arrojmë 90-91, 92-shin, 96-ën, ku shkoni me gomone. Jo, në fakt, avokatin nuk do në takalon dhe në pjesën e racizmi, po e ka fjallën për një kontrol të sakt që grupe kriminale të mos abuzojnë. A i deputeti Magi e rastisht në referua Guantanamës. Guantanama është një nga burgjet më famkeqe amerikane, në cilën janë bajtur njerës të izoluar për periudhë gjata. Në Guantanamo nuk ka një që parë... Ja të mbaroj njerë avokati se... Jo, nëse shikojë të pikëshojë, unë shikojë produktive. Të ardhërat që ka Shqipëria, përsa i përket ti kampi, nuk i fiton do të asë nga ta që lomotisin nga pjesa e opozitës, fare, se ka të ardhërat të jashtë zakonshme për fitime vetë shteti shqiptar dhe vetë ata njerës të profesioneve të lira të cilë do të punsojnë në këtë bënd. Dhe kjo është relative, sepse marveshja e përcakton qartë, që të marveshja me Loni Rame, përcakton qartë që gjithë shka do të abëjnë italianët, adzjendat italiane, dhe po marrin, avokat, kam informacion sotëm, dhe punojnë si të këtyre adzjendave do jenë italiane. Do të thotë që standartet e kësaj ekonomie do shkojnë atje, do konsumojnë po produkte në qytet, do konsumojnë. Lejzha i ka këto të mira, se të ashtë i ka dhe sezonin, shala nuk i prish pun sezonit turistikëse, në i problematike edhe do verifikohet aty avokatë, se ju e përmondët që mund t'jen edhe krimi organizuar pjesë e kësaj gjithë. 270 milion euro në vitë, nuk e di se sa e saktësh, shifra, por kjo është i shifra e konsiderushme për Shqipërinë. Të pak të në Gjorgja Meloni e ka thënë që në 5 vite të kësa e marveshje, shifra do kaloj një pik 5 miliard euro. 10% të gjithë bugjeti që ne përdorim për këtë gjënë Itali, do transferohet në Shqipëri dhe është qartas një testi që të themi atyre Afrikanëve, adhe gjimve të dikushën shqiptarë, 90, 96, pse jo 98, pas trazirave këtu,
që mund të përfundoni në vend të Italisë në Shqipëri. Mendoni sikur shqiptarët që i çonin në Itali, ti çonin ku e diun në Serbi, megjithëse Serbi nuk është aq keq. Ti çonin në vend afrikan, në Ruanda, si ku i çon Britania e Madhe. Por ti frenuar, nuk e ndajnë dot krimin organizuar dhe kanë intenduar një mënyrë të tillë për të frenuar qytetarët. Se krimin organizuar dhe Gjorgio Meloni sot para se ditë në Shqipëri, ka bërë një denoncim nga antimafia. Sepse edhe të gjitha ata që i kanë hyrë në mënyrë të ligjshme atje, rezultojnë që ka futur dorë krimi organizuar në Itali me ekstrakomunitarët. Pra ajo ka bërë sot, para ditë e mos gaboj, apo dje, një denoncim ka antimafia që të verifikohet, sepse janë vetëm nga një vënd. Shumica e gjithë të thotë nga një vënd që është me qeverit janë korruptuara, dhe me sa duket marveshje me krimin organizuar dhe kanë qënë nga Bangladeshi. Dhe të gjithë krau i punës në Itali është nga Bangladeshi dhe ka bërë denoncim zyrtar në antimafje për të verifikuar pse ndodhë kjo gjë. Avokat? Qikom, unë atë një thaturi të anemi për unë bjetë akord, përsa i përket, por dhe të dini disa problematika që zotin ura i di, besoj, në Itali ka pasur shumë probleme përsa i përket edhe marrëdhënies së sjelljes së tyre në komunitet të pjesëve së afrikanëve. Afrikanët kanë hapur shumë probleme edhe për vetë italianët, minimalisht ata kur marrin shtëpitë me qira të tyre, dhe që spakojnë qira, ja shkatërrojnë shtëpinë dhe po mirë, po nuk i nxjerrin dorë dhe me kanë shtëpia. Persona anonim të cilët nuk dihet se kush janë. Prandaj them që kjo marrëdhënie e verifikimit dhe stacionimit dhe vlerësimi i status të tyre juridik, duke parë të gjithë mekanizmat, a janë pjesëtar të grupeve kriminale, çfarë a janë vërtet persona të cilët janë në nevojë, ne kanë këto gjëra të gjitha do të kalojnë në sit. Dhe aty do të ketë ka dhe një element politik, frat avokat. Në Parlamentin Evropian, që është sfida më e madhe Bashkimit Evropian, edhe më gjerë bile, kjo legjislaturë ka amenduar ligjin për emigrantët. Sepse për shkak të gjeografisë, pjesa më e madhe shkojnë në disa vende të Europës, nuk shkojnë këtë gjitha. Dhe Parlamenti Evropian i ka detyruar vendet ku nuk parashkojnë emigrantët, për shkak se nuk ka rrugë të drejtë për drejtë, deti apo të tjerët, që në rast se nuk do të marrin një pjesë të këtyre emigrantëve, do të paguajnë risarçimento, i quajnë ato, do të paguajnë vendet të cilat do t'i mbajnë këta emigrant, pra ka një amendim ligji evropian që t'i ndihmojë vende si Italia që për shkak të gjeografisë që ka, është pritja nga më të mëdhatë e ardhjeve të emigrantëve nga vendet e treta. Kështu që ka një sër ligjesh të cilat tashmë Europa, ne jo rastësisht mund të kujtojmë që presidenta e Komisionit Evropian përgëzoi marrëveshjen Rama Meloni dhe nuk e përgëzoi rastësisht, sepse kur flet presidenti e Komisionit Evropian do të thotë që kanë folur të gjithë ekspertët e saj dhe ju nuk mund ta merrni me mend sa ekspert ka në zyrë presidenti e Komisionit Evropian. Kështu që është një test që po bën Europa. Në rast se do të funksionojë në Shqipëri, zonja Meloni ju përgjigj politikisht deputetit të PIO Europës, më shumë Europë. I tha, ju jeni për më shumë Europë, ne po sjellim Italinë dhe Europën në Shqipëri, pra po sjellim më shumë Europë, i tha. Dhe në një farë mënyre, po të revizosh dhe ligjit që është amenduar nga Parlamenti Evropian, këto janë një sër zhvillimesh. Megjithatë, Artur, dua të ndalem edhe një tek një tjetër pikë e diskutueshme, avokat. Ta plëtsoj këtë. Po. Nëse nuk do të bëjë në Shqipëri këtë kampi, do të shkonde në malë zi. Malë zi me zi po e priste kundështimin dhe largimin e këtë kampi. Sepse janë të ardhurat të cilat ato që favorizojnë ekonomin tonë. Gjdo kamp i verifikimit dhe stacionimit të përkoshëm të gjithë emigrantëve, ka regula ushtarake të mirëfilta, janë regula të mirëfilta ushtarake. A ishtë një garnizon i cili do të ketë në luajtje, por të gjithë personat nuk do të jenë dhe nuk do të dalin pa leje, apo qoftë pa u verifikuar dhe pa u parë me im të ty. Ato do të kënë mundësi, dhe në momenti që përtoj kushtet, po përtehet dhe në originës, ose ato dhe ke filluar të ajo së tonë dhe Italia, së tonë dhe ajo jetën e emigrantë. Që e mendoj unë? Me gjitha të folëm për krimin e organizuar, por avokat, qëfar qëllimi kishte emisioni i report në Raj 3, si pas jush? Pse qeveria shqiptare konsideroj si një narkoshtet? Ajo është, unë i shikoj
më nuk e shikoj kaq të kriminalizuar Shqipërinë, sepse duke folur me atë gjuhë, se si e nxjerrin këta Shqipërinë, mua më duket Shqipëria nuk është kaq e kriminalizuar. Shqipëria e vërtet ka probleme të brendshme, por ajo pjesë e pasigurisë së cilës ne mund të themi që në Shqipëri vriten nga 100 veta në ditë, vjedhen ku diuna, masakrohen apo aksidentohen, e tjera tjera, Shqipëria nuk është vend kaq kriminalë. Problemi është që rajtre i përket një agendë të caktuar politike për të goditur të pjesë të shëndosh të qeverisjes dhe e përkuar nga grupe anti-shqiptare, unë për e të mërë, ka grupe anti-shqiptare të cilat pashtojnë të këtë këtë të amendojnë të paqe dhe zhvillim të kërësia. Tani, qeverisja ka probleme, pa tjetër që duhet pastruar e ka element të që të jasë të përshirë në gjithë, të shumë të që kanë dirë, por që të njështë duhet që ne jemi i bëndë, që në mëndrojnë, që në më pranohet. Njërë, unë nuk e shikoj me pozitivitet, atë me atë reportaj, të afem reportaj, të duhet komentar, por reportaj, Raj Treshi është i Sumajtës, është historikisht i Sumajtës. Jo, Artur, nga ty doja të dija se çfarë reagimesh ka patur media, ndoshta vetë gazetarët italianë, si e kanë konsideruar ata emisionin Report në Raj 3? Do të thotë, ka qëndrime të dy anshme, gjithçka vjen në variantin e nevojshëm elektoral. Unë e di shumë mirë dhe shumë ata që e njohin politikën italiane, di që Raj Treshi është një instrument redakcional i Sumajtës, dhe kush ne gazetare duhet kemi vëmendje historike dhe memorie historike. Besoj mbani mend Michele Santorën, gazetarin e famshëm të Raj Treshit, kur NATO postulmonte Serbinë për të qliruar Kosovën, dilte në urat e Beogradit dhe thoshte na qelloni ne. Na qelloni ne. Po nuk besoj se ka, po themi, anti-shqiptari. Si që tha Gjorgja Meloni sot, ishte një projekt për të sulmuar qeverinë italiane. Pa dushim, shfryzuan të gjitha akuzat e opozitës... Për të sulmuar qeverinë italiane për çfarë? Për elektorat. Në gjitha loja si Shqipëri. Nuk bën përjashtim. Për marrëveshjen? Është për të marrë më shumë vota. Po, për marrëveshjen, sepse Majta ka dalë kundër kësaj marrëveshje, duke referuar ideologjisë së saj të drejtave njeriu standardeve. Dhe sigurisht luan për të marrë vota. E tham edhe me deputetin që ishte këtu. Loja është për të fituar Parlamentin Europian. Dhe pikërisht për këtë që tha Arturi, avokat, për të marrë vota e konsideron. Çfarë mendoni ju se ka ndryshuar kjo emision në perceptimin e publikut italian apo shqiptar për marrëveshjen Rama Meloni për emigrantët, për dy qeveri gjithashtu, por edhe për një emision si Report në një media si Raj 3, ku protagonistët e opozitës shqiptare, si që është Berisha, apo gjithashtu edhe Majta italiane? A ka ndryshuar diçka në perceptimin publik si atë shqiptar apo italian? Asë një gjë nuk ndryshon. Kjo qeverisje me këto opozit do të rritë dhe në 2037 në kushtet. Dhe... Për fatë keq ka të drejtë. Dhe kjo opozit e tila gjithohet për shqiptia shahet në kushtet, në më për qëti, që këtë do të jemi sensibilizuar, qërat të cilat për shpërni të vënd, ne do të ngrenë zërri, do të jemi opozitar dhe radikal, për që mënyra se si interpretove do ata e branshë, por kërësa elektorale për të mësum të branshë, të ishte e gjithë, më të aspak binte, dhe kjo nuk kojtë të ndihë për parë e dikë të ista shumashka në Itali, ka vjë ka filluar të ketë një rënje përsa i përket asaj të cilët prite. Dhe po ta shikoni të Majtën në Italië që e fragmentizuar si që të bërë e djatha në Shqipëri. Që fragmentizuar jashtë matëve sa me njeri tjetër ata dhe nuk bashkëpunojnë. Që që aty të të vazhdoj e djatha që të jetë që të të marri për të maturantë që të tini që pota po shkëpë që të një base të djetë të pa imaginushme diktaturë nga një shtutë. Qartë. Artur, diçka të fundit për të mbyllur? Po, unë besoj që mardhënit shqiptarë italiane janë mardhënit shumë specifike
dhe më duket si një italisht folës kryeministri ka ditur t'i menaxhojë ato. Edhe sot çoj një mesazh diplomatik ndaj së majtës, që është aleatja motra e saj ideologjike, se janë të dy palët majta, partia e Zotit Rama është partia socialiste, është partia e majt, me histori të majt edhe me ideologji parimisht majt, pavarësisht diferencave të vogla, u çoj fjalë që ne do ta bënim me çdo qeveri të Italisë, sepse janë marrëdhëniet Itali-Shqipëri. Dhe nuk do ta bëjmë me asnjë qeveri të një vendi tjetër, sepse nuk kemi marrëdhënie si me Italinë. Pra, një lloj mesazhi diplomatik për të komunikuar dhe me vëllezërit socialistë. Artur Nura, faleminderit që ishe këtë mbrëmje në orën e fundit. Avokat Pretraj, kënaqësi që ishim në një komunikim të drejtë për drejtë në ABC News. Faleminderit dhe juve. Ju përshëndes.